Prej shumë dekadash, lënda kimike BPA përdoret për prodhimin e shisheve plastike dhe veshjen e kutive të konservave. Studimet kanë treguar se lëndët kimike mund të shkaktojnë kancer, sëmundjen e zemrës dhe çrregullime në trurin e fëmijëve. Ndaj në Shtetet e Bashkuara po paksohet përdorimi i kësaj substance tek shishet e fëmijëve. Fondi për kancerin e gjirit ka publikuar një raport për praninë e lëndës kimike BPA tek ushqimet e konservuara, të cilat përdoren kryesisht për fëmijët. Rachel Gibson, ashtu sigur se si shumë nana dhe tjera që përrujnë, kërkon të ushqejtë së më mirë fëmijët, prandaj ajo zgjedhë ushqime organike në shishe prej qelqi, por ajo thotë, jam e sigur se kapaku shishes dhe veshja saj ndoshta përmbajnë lëndën bisfenol A, për arsye se ka një lloj substance polimere prej dy lëndër sintetike që përdoren të këto produkte. Shqyrësimi saj është i lishëm, bisfenol A ose BPA, thuhet se luajnë një rol në kancerin e gjirit dhe të prostatës, si dhe se mundet i tjera të kafshët. Substanca BPA përdoret gjërësisht të klendet të ndryshme plastike, përfshirë veshjet e kutive të konservave. Kjo substancë, si pas studimeve, prish balansën e sekrecionave endokrine të organizmit, pra dëmtojnë gjendrat dhe hormonet. Fondi i kancerit të gjirit përpiqet për eliminimin e substancave të dëmshme që shkaktojnë kancerin dhe që ndodhen në midisin tonë. Ky grup publikoi një raport i cili gjente nivelet e larta të substancës BPA të ushqimit e konservuara të fëmijëve. Fondi i kancerit të gjirit zhvilloi analiza për ushqimet e konservuara që u jepën fëmijëve dhe gjeti se ato përmbanin substancën BPA. Nivelet më të larta madje gjendeshin në supat për fëmijët të firmës Campbell, Disney Princess dhe Toy Story. Zonja Engel thosë se substanca BPA në veshjen e kutive të konservave depërton të ushqimet. Doktoresha Lena Hilakivi Clark është studiuese në qendrën e kërkimore Lombardi në Universitetin Georgetown. Ajo thotë se studimet me kafshë tregojnë për një lidhje të drejtë për drejtë me substancës BPA dhe kancerit e gjirit. 90% e njerëzve kur u matet niveli i substancës BPA në organizëm dalin pozitive. Pra kjo substancë gjendet tek shumica e njerëzve. Levels of BPA in most people. Mekja Helikavi thotë se kancerit mund t'i duhen deri në 50 vjet për t'u zhvilluar në organizmin e njeriut. Atë është që son më tepër tipi 2 i diabetit e këfëmijet dhe thekson se substanca BPA ka ndikim të ndryshim dhe këfëmijet dhe të këtë rriturit. Vërtit po shtohet reziku për prekin e fëmijet me diabetin e tipi 2, por fëmijet në përgjësi me ndodhë se prekin më let nga se mundit endoktrine, ashtu si kurse dhe gratë shtazëna dhe foshnë të tyre të palindura. Përveç kancerit dhe diabetit, studimet e tjera kanë arritur në përfundimin se substanca BPA shkakton infertilitetin, pubertetin e parakoshëm tek vajzat dhe obezitetin. Shumë nga zbulimet shkencore mbi substancën BPA janë kundërshtuar dhe studimet vazhdojnë. Disa shtetë amerikane kanë ndaluar praninë e kësaj substance tek shishet e fëmijëve, lodrat dhe pajisjet ndryshme për ta. Një zëdhënës i kompanisë Campbell, produktet e së cilës rezultuan me përmbajtjen më të madhe të substancës BPA, tha se ka besim se produktet e kompanisë janë të sigurta. Ai tha se ka fakte sipas të cilave prania e kësaj substance në veshjen e kutive të konservave nuk përbën rrezik për njerëzit. Një tjetër kompani e cituar në studim, Annie, tha se po kërkon alternativat e tjera për të zëvendësuar substancën BPA në prodhimet të tyre.